Për të dytin vit me radhë, Gostivani bëhet një koçiri spektaklit të veturave dhe motorve më të bukur, më të shpejt dhe më të modifikuar në Maqedoni. Të dielën pas dite në periferi të qytetit të Gostivani tek Meklaren, u mbajt organizimi më madhështor në rajon, për promovimin dhe gara mes veturave dhe motorve nga të gjitha qytetit e Maqedonisë. Më gjerë, organizimet të kësaj natyre janë të radhë në rajonin tonë, me gjithatarit të mblidhet mbi 300 vetura dhe mbi 1000 qytetar, të gjithë të apasionuar pas kësaj kulture. Këtë vit organizatorët të këtij eventi motorik ishin të rinj studentë nga Çegrani, të cilët duke falënderuar sponsorët mbështetës të këtij eventi, u shprehën jashtëzakonisht të kënaqur dhe sipas tyre, gjithçka i ka kapërcyer parashikimet dhe se organizimi kishte marrë për masat e një turi europian. Dhe si që shifni, eventi ka kaluar edhe pritshmërit tona, duke arritur një numër i madh, diku mbi 300 vetura të pranishme dhe me mira qytetarë që kanë ardhur për të parë këtë event ose këtë shfaqje. Shumica janë prej vendit, por ka edhe një numër të mirë të mërgimtarve që janë paraqitur me veturat e tyre të modifikuara në mënyra të ndryshme dhe kjo është organizimi. I përshëndesim të gjithë të sponsorët të cilët ne kanë ndihmuar në realizimin e këtij eventi. Falënderimi është i madh për të gjithë ata të cilët ishin edhe të pranishëm, të gjithë shpresojmë të ngelim në fund të kënaqur, si edhe ne. Nuk e kemi prit këtë organizim kaq madhështor, por ne kanë erë shumë shokë, njerëz, me vetura, me motora. Pikë pari i falemenderojna komunës Gostivarit me kretarën e Zatbetës që na mundësoj këtë organizim të madhë. Ju falemenderojna gjithë sponsorve, falemenderojna gjithve këtine njerëzve, shokve, parepis, miqësisë të gjithve. Karakteristike këtij eventi motorik ishin mërgimtarët pjesëmarrës të cilët ishin në numër jashtëzakonisht të madh. Ata u shprehën të befasuar nga ky event i madh motorik dhe shprehën të kënaqur që ju është dhënë mundësia që në vetlinje kanë qenë pjesë e këtij organizimi. Si kundra për e të parë si jam unë këtu, si e kanë organizu këto të rritë shumë mirë. Si po shoh ka shumë vetura të rritë Maqedonisë dhe është shumë profesionale organizume prej këtyve rinisë coqme me niko këtu në Gostivar. Edhe jam gjendje se për erë kam e ardhë këtu në, edhe herë tjera kur ta organizojnë këta. Në fund të manifestimit u ndan disa çmime nga organizatorët në të cilën u vlerësuan vetura më e bukur, motori më i bukur, zëri më i bukur dhe vetura e vjetër më e bukur. Viteve të fundit Gostivani synon që organizimet e këtilla të bëhen traditë e qytetit, duke mbledhur të gjithë njerëzit të cilët pëlqejnë spektaklet e tilla veturash nga të gjitha qytetet e Maqedonisë, por edhe shteteve të qeverisë dhe europiane.